Të dashur miq, që çdo ditë më shumë njerëzit paguajnë para për t'i zbardhuar dhëmbët dhe t'i kenë sa më shkëlqyes ata. Mirë po, a funksionon dhe a është e sigurt të zbardhë atyre? Në vazhdim do të bisedojmë me Besa Begun, magjistre e shëndetësisë orale. Mëngjesit, Besa, mirësevgjetur. Faleminderit për ftesën. Besa, një buzëqeshje së shëndritëse apo një buzëqeshje hollywoodiane tash që njihet gjithandej, e dëshirojnë të gjithë apo jo? Po, mund të themi që zbardhja e dhëmbëve është një ndër shërbimet më të kërkuara sa i përket të shërbimeve kozmetike dhe natyrisht që është shumë e kërkuar, sepse gjithnjë çdo person don të ketë dhëmbët sa më të bardhë. Kështu që gjithsesi. Çfarë kuptojmë me këtë zbardhje të dhëmbëve? Zbardhja e dhëmbëve nënkupton, do të thotë, zbardhimi i smaltit, sepse me moshë apo me kokë kur konsumojmë, do të thotë, jo verë, apo duhan, apo gjërat të ndryshme të cilat pigmentojnë dhëmbin, atëherë dhëmbi mund të pigmentohet. Dhe zbardhja ka, do të thotë, këtë efekt që ta zbardh dhëmbin, me një fjalë ti eliminoj këto pigmentime. Pastaj ka mënyra të ndryshme se si të zbardhin dhëmbët, ekzistojnë dy metoda, është ajo shtëpiake, po edhe klinike. Cëla është më efektive? Më efektive është natyrisht kjo klinike, edhe pse jo madhuruse e kësaj zbardhjes shtëpiake, e cila ka një përqindje më të ulët të peroksidit, dhe e cila shkon pak më ngadalë, do të thotë, në zbardhimin e dhëmbëve. Mirë po, ka pacienta të cilët ka nevojë të zbardhën pak më shpejt, për çështje estetike, por edhe ka një ngjyrë pak më të errët ose të verdhë, dhe në këtë rast shumë herë preferojmë që të zbardhën një herë në klinikë dhe më pas të mbikëqyrën nga stomatologu dhe të zbardhën me zbardhjet shtëpiake. Kur mund ta bëjmë këtë zbardhje të dhëmbëve? Natyrisht do të kemi parasysh që çdo pacient do të jetë në rregull, do të thotë do të ketë dhëmbët në rregull, të shëndosh, që në kupton që karieset do të sanohen, prishjet e dhëmbëve, pastaj mishrat do të jenë në rregull, pa inflamacion. Dhe nëse këto goja është, do të thotë, totalisht në rregull, atëherë ka indikacion për zbardhje. Unë personalisht gjithnjë shkoj edhe me tretman të florit, i cili është tetë i rëndësishëm, në mënyrë që të bëhet dhëmbi sa më rezistent. Kështu që është një procedurë e cila natyrisht që kërkon edhe pak një urinë nga profesionistët, dhe për këtë arsye nuk e kisha rekomanduar që pacientët ta bëjnë në do të thot me këto kozmetikat që blenë. Nështë edhe pa u konsultuar me ju, si profesionist. Sepse gjithsesi që është një procedurë e cila lypë mbi këqyrje dhe natyrisht po e ceki prapë këtë tretmane e florit, gjithsesi që duhet jetë paralel me zbardhjen e dhëmbëve. Të flasim pak edhe për ato naturale, sepse ju të gjithë kanë mundësi duke pasë është pak në Kosovë, jo shumë e ullët, apo për të zbardhjen e dhëmbëve. Fëqin e dim që është pak ma e shtrejt, të thotë, unë jam rritë në Suedi dhe e di që atje një zbardhje dhëmbëve klinike si dhe të rrëth 500 euro. Kështu që është kogje kushtueshme, por në krasim e Kosovë ndashtë është pak ma e lirë. Për këto zbardhje tjera nuk kam shumë për të folur, sepse nuk është që i kisha rekomanduar edhe shumë, sepse që shëtësi ka dhe ma herë në gjithë një zbardhja duhet të jetë në mbikëqyrje e të stomatologut. Mirë po, sigurisht që mund të jenë efektive, ato nuk e di, por kjo është që ka unë preferoj. Po, mbetë të që ata ndështadhe që kam provuar dhe i kam pa vetë rezultatet. Po, ka persona që kam provuar, është kjo kokonat nga vaj kokosi që mund të jetë efektiv, nuk e di, mirë po... Mirë po, tash ka ndalë shumë preparatet të ndryshme, ndoshta që ndihmojnë zbardhjen e dhëmbëve, dhe ndoshta nuk do të ishte mirë që ti provojnë gjithë ato që ka u ofronë. Pa tjetër, kemi edhe pastat dhëmbëve, zakonisht edhe mas zbardhje si rekomandoj pacientave, mirë po, duhet kemi parasysh që dhëmbi kur zbardhët është pak ma indishëm, edhe kjo ndoshta mund tjetë një komplikim pas zbardhjes. Për këtë arsye, duhet të jemi ma nga dalëshëm me këto zbardhust mas tretmanit të zbardhjes. Kështu që shkojmë pak me florë dhe më pas mund të përdoret pastat zbardhuese, më falë, të cilat duhet të përdoret vetëm të spako 2 javë. Primit të pastat se për ndërpres, dhe të ato luaj një rol të rëndësishëm, apo jo në zbardhjen, apo është thjesht vetëm një mbajtje vojë? Nga aspektin profesional nuk mendoj që janë edhe aqa është të rëndësishme sa është brusha, dhe të pastrimi mekanik i dhëmbëve.
Mirë po gjithsesi që pastat e reja kanë përbërsa të ndryshëm, të cilët me një fjallë edhe eliminojnë plakun më shumë apo tjera veti. Po, kur flasim për pastat zbardhuese, mund t'jenë efektive dhe me një fjallë mbajnë ngjyrën për një kohë, mirë po duhet të kthehemi pastës së butë, jo t'a përdorim gjatë gjithë kohës, sepse është pak ma e vrashtë për smaltin dhe mund të bëj dëmtime në afat kohor më të gjatë. Po, kur jemi tek ushqimet, te vaktet të ndryshme që mund t'i ngrëm, ndoshta, ko pas kohë. Jo, çdo herë kemi brushën me vete, pastaj kemi edhe çamçakëza ata që preferojmë. Po, nuk kitë në dhaqë të këndshme apo jo? Jo, çamçakëzat unë shpesh i preferoj, përderisa janë pa sheqer, qësësi. Sepse ata çamçakëzat luan në rol simulues të pështymës. Kështu që unë gjithsesi preferoj çamçakëzat mbas ushqimit. Është një metodë e mirë për vetë pastrimin e dhëmbëve. Sepse po e dëgjoj çdo ditë që dhëmbët duhet të pastrohen mbas çdo vakti, mirë po kjo nuk është që vlen realisht, sepse mund të bëjmë më shumë dëm në smalt. Sepse sa herë ne fusim diçka në gojë, atëherë bjem pH-ja dhe ambienti është acidik. Dhe nëse ne marim brushëm dhe i lajmë dëmbët, atëherë mund të krijojnë dëmbë. Kështu që më mirë është që goja vetë të bëja të rehabilitimin e vetë, dhe qam që a këzi mund të jetë një ndë mjetët të cilat e ndimon këtë procesin që pH-ja me një fjallë të stabilizohet. Pra është të mjeftushme që në mëngjes dhe në mbrëmjët kemi dëmbë të pastë. Dhe gjithësësi pastrimi në mes të dëmbëve është shumë i rëndësishë, po ashtu. Të kemë sëpërmuar ato gurëzët apo gjëna tjera? Po, pa tjetër, për antëdimin e gurëve dhe inflamimin e mishrave, edhe ashtu, do më thonë, shkaktimin e kariesit, i cili natyresht ndodhë mes dëmbëve më shumë. E qëfar mund, sa mund të zgjasë ndoshta gjithë kjo procedura e zbardhjes e dëmbëve? Nëse flasim për zbardhjen klinike, atëherë duhet të cekë më parë që dëmbët gjithë një duhet të jenë totalisht të pastër, do të bëtë një pastrim profesional, i cili këtu edhe përfshin një florizim të dëmbëve, dhe nuk, do të duhet kemi parasysh që dentistët jonë atate të cilët vendosin se kur të bëtë zbardhja. Se shumë herë pacienta këtan qefë që gjithë të gjithë të shkon pak ma shpejt, por nëse të dëmbët nuk janë në regull, atëherë duhet pritit së pak o dy javë që stabilizohet dhe të ketë efekt kjo florizimi, dhe me pas bëtë kjo zbardhja klinike, cila zgjatë prafërsisht një ore e gjysëm, sepse ka një procedur ku izolohet gingiva, mishi i dhëmbëve, dhe pas taj aplikohet kjo gjeli dhe pacienti qëndron me lampë dikon 40 minuta. Dhe duhet të ceki që kjo procedura izolimit duhet jetë shumë me kujdes, sepse lampa nuk është që vetë mund të dëmtoj dhëmbët, po mund edhe të dëmtoj edhe gingivën për rrëth, kështu që është shumë rëndësi të bëtë njërë sa ma profesionale dhe jo e shpejtë. E së shpesh duhet të bëjmë këtë brenda vitit, apo? Po, mbarësisht nga dhëmbët, ka disa dhëmbë që jënë pak ma të vështirë të zbardhën, dhe në mbikëqyrje të dentistit mund të bëhen nështëta gjdo një vit. Ju e dini që ne jemi konsumus të tepërt nështëta të kafës dhe kemi shumë pigmente të dhëmbët tonë. Kështu që besoj që ka më shumë indikacion të pacientët tonë që të zbardhën pak ma shpesh. Pra ushqime dhe pjetë janë shumë të rëndësishme, sidomos pas trajtimit. Këto hynë sidomos kafja, vera e kuqe, Coca-Cola që është një adhuruse. Këto janë gjërat cilat pigmentojnë dhëmbin. Dhe me pas mas tretmanit të zbardhjes gjithë një është me rëndësi që dhëmbët të kujdesen paktën një javët, mos konsumojmë kafe dhe këto natyrisht dhe duhanin, njërë që të mos të pigmentonë edhe ma shumë. Sepse kemi pas raste ku pacientët vinë të dëshpruar, mirë po kure shojmë nuk janë përmbajt këshilave të cilat ju i kemi dhënë. Kështë që edhe ky tretmani pas është shumë i rëndësishëm. Pacientit duhet jetë i disiplinuar të mos i konsumojt disa gjëra që pigmentojnë dhëmbin. Po, kur jemi të efektet e mira, gjithmonë janë edhe ato kunder efektet, apo jo, që mund vijen? Cila do t'ishen ato në këtë proces të zbardhjes e dëmbëve? Ndoshta, vetëmi kunder efekt mund t'jetë sensitiviteti, apo ndjeshmëria dëmbëve në pas zbardhjes. Kjo mund të jetë si pasoje zbardhimit të dëmbëve. Por, gjithësësi po e përmendi prapë, nëse do të thotë,
dentisti është I vetëdijshëm se çka po bën, atëherë shumë herë shkon edhe shumë mirë. Do thotë nuk mund të ketë shumë probleme tek pacienti, kështu që zakonisht dalin shumë të kënaqur. Po, e cilat janë ato pyetje ndoshta që më së shpeshti u bëjnë? Kur duan ta bëjnë këtë tretje? Shumë shpesh, do të thonë pyesin për kundër efektet, sa zgjatë, do thotë a duhet më I bë shpesh, a duhet sa herë duhet më I bë, kështu që janë këto informacione që gjithmonë duhet t'i japën para se ti ta bëjmë zbardhjen, sepse mos kemi sa më pak pacientat të dëshpruar. Po thamë prapë, nëse pacientët janë në rregull dhe dhëmbët janë të shëndosh, nuk ka kurfar arsye pse mos më e pas një buzëqeshje sa më të bardhë. Edhe vendisimi është shtuar dukshëm kohëve të fundit apo jo? Po, dukshëm, po. Po mendoj nga unë gjithmonë kam qenë, do thot, ambicia ime më e madhe ka qenë promovimi I shëndetit oral dhe unë kam qenë aktive që nga viti 2000 të promovoj shëndetin oral, sepse dim që kemi një gjendje kogja të rëndë. Dhe po e shoh që 2-3 vitet e fundit vetë ka fillu me u formu një kulturë e re. Kam pacientat të cilët po I sjellin edhe fëmijët, që është një shaj shumë e mirë. Dhe me të vërtet ka janë pozitive dhe po shoh ndryshime të mira. Mirë po prapë se prapë është një problematik e madhe, ende nuk kemi një strategji nacionale të shëndetit oral. Dhe kjo është brengosëse, sepse do të kemi programet të mërfilta të cilat me një fjale për cilin pacientin që nga lindja e më pas. Dhe kjo mendoj që duhet të ndodhë sa më shpejt, gjithsesi. Me qenë se jemi ka fundi bisedës Besa, çfarë do ju thojë të gjithë atyre që tani po na ndjekin përmes programit të mëngjesit, që të kemi ndoshta një kujdes më të madh shtuar, sidomos për shëndetin oral në përgjithësi. Mendoj që këshilla ime e parë është që pacienti të vetëdijohet sa më shumë dhe të kemi parasysh që do të thotë shëndeti oral është gjithsesi pjesë e shëndetit të përgjithshëm. Këshilla tjetër mund të jetë praktike që të vizitojnë stomatologun së paku një herë në vit, në mënyrë që të evitojnë edhe shpenzime, sepse gjithë një ankohen për çmime të larta dhe e di që janë të larta. Mirë po nëse punoj me preventiv, atëherë shumë më pak ndodhin edhe problemet të shëndetit oral. Këshilla tjetër do të jetë që ti edukojmë gjeneratat e reja, që ta vizitojnë stomatologun sa më shpesh, dhe natyrisht këtë pjesën e edukimit shtëpiak që të kujdesin sa më shumë për dhëmbët e fëmijëve të vetë, të mos konsumojnë të thotë sheqer të tepër, sepse e di që jemi adhurues të sheqerave. Kështu që ky kujdesi shtëpiak, mirë po gjithsesi që pacienti të ketë një qasje sa më të pozitive tek stomatologu. Dhe kjo ndodhë rreth moshës 3-vjeçare. Dhe natyrisht ta heqëm atë frikën, do shta që kur përmendet dentistit, gjithë besoj që kemë frikë. Po, kam, gjdo dit kam përbalje me pacientat cilët kanë traumë. Sepse unë jam një nga ta. Apo, dhe kjo pëmdu këtë është prej fëmiris, sepse kam pas një qasje të gabushme me stomatologën. Mirë po, po e shoh që po ndronë kjo, dhe thot, këtë trend. Stomatologë të ri kanë një qasje ndryshe, dhe thot, sepse në stomatologjinë e re, pacienti nuk quhet më pacient, është klient, sepse ne kryejmë shërbime dhe ai është klienti jonë. Kështu që është një qasje tjetër që po vjen një trend I ri I stomatologjisë dhe gëzohem për këtë. Besa, faleminderit për këtë bisedë, faleminderit për gjitha këto këshilla që na ofruat sot. Shumë faleminderit për ftesën, ishte kënaqësi. Faleminderit. Ju dëshiroj punë të mbarë. Faleminderit. Të dashur miqë, në vazhdim do të shkëputemi më pak muzikë, më pas do të keni mundësi të ndiqni edhe edicionin e dytë informativ.